duhet me harru Fidan. Kush e ka mojt gjallë Kosovën vitet 90-ta? Është fakt që sistemin paralel, e ka mojt diaspora, nuk konteston asë një meri. Kush e ka financu luftën e UÇK-s edhe i ka ble armatimet? Diaspora. Kush e ka rindërtu Kosovën mas S'ka luftës? fjallë, diaspora. E diaspora do të me abstenu tash. Çështja e rolit të Mërgatës shumë është e thjeshtë, edhe qartë që do të me spjegu. Hajde, fatëm. Kushtetuta e Republikës Kosovës e ka të definuar. Çdo qytetar i Republikës e gëzon të drejtën e votës. U kry debati këtë. Kush është ai që thotë po mërgjimtari nuk duhet me ndiku në jetën tëmë në Kosovë, se është qytetari i Republikës, po me kushtetutë pjesa më e madhe kontributit të mbjetesës së popullit shqiptar të Kosovës vitet 90-ta është Mërgata. Rast se themi që Kalashnikovi i ushtarit të UÇK-s është ble me mjetët financiare, me mundin e Mërgatës. Edhe rast se themi që në Kosovën e pas luftës, ma shumë se sa komunitetin ndërkombëtar që ka investu, është Mërgata që ka rindërtu Kosovën. Marrësia më e madhe është më vën pikë pyetje rolit tyne për shoqërinë kosovare. Unë veç nuk po kuptoj. Do thotë qita që beshohin që dolit shumë gabim. Edhe neve na qetën prapë me mbi 50%. Qysh mos po nalen? Po thotë, qysh nuk nalen këta?